Jemi rikthyer në pjesën e dytë në She's on Air dhe sot kishim një temë kaq delikate, kaq të bukur, kaq vajzërore. Dhe në fakt do donim ta vazhdonim me disa pyetje, të cilat secila prej nesh mund ta ketë gjetur veten dhe besoj se ka nga një përgjigje për këtë. Jo, ne vetëm, ato semi të bukura dhe na parashikojnë gjithë ditën nëpër komente. Kryesh. Unë kemi në këto momente. Vajza, cila është një frazë që të është thënë që në vend të vlerësonte, të nënvlerësonte si vajzë? Cila është kjo fraza, domethënë që ty tu desh kota luftoje. Di qa fraza kam unë për këtë, meri tani direkt bam. Mua gjithmonë më kanë thënë që ose e shkathët ti, imagjino ti ishe çun. Tmerrshme. E kupton? Do të thënë, kaq e shkathët sa jeti që po ti ishe çun, çfarë mund të bëj? Fal. Si duhet merret kjo? Që do të thënë, që jam gocë, nuk jam mjaftuar, po. Nuk jam mjaftueshëm. Po ju vajza keni gjetur ndonjëherë vetëm në ndonjë koment që ju kanë vlerësuar? Është nis për t'u vlerësu, po ka vlerësu gjë. Është edhe si çështje, kështu kjo është edhe si çështje se këta janë njerëz mendojnë se janë shumë të zgjuar sot dhe i bëjnë në formë komplimenti. E kupton, e hedh si komplimenta ai, po ndërkohë ti ka ngul një 8 shpinë, 8 fika mbas shpinë, e kupton? Edhe sa je bukur, sa je mirë, po je bukur, po çfarë do të jesh e zgjuar ti bëj se je bukur? Po, në një kompliment të tillë, po, diçka. Janë këto gjëra kështu. Por ka dhe komente të tjera në fakt që si ta shpjegoj të thojnë, nuk po vjen tani si ta shpjegoj. Thuaj komentin Kristina, si të tingëllon ty. Ose mua për shembull më vjen shumë keq kur të thonë që kjo që the ti je vajzë e bukur, duhet të jesh e urtë, duhet të jesh vajzërore, duhet të jesh, domethënë nuk je dot e lirë, të jesh vetja, se nëse je e lirë për shembull dhe e hedhur në thonjza, do të paragjykojnë që je e lirë, kupton? Edhe për shembull kur më karakterizojnë tek pjesa që kjo goca urtë, unë nuk jam e urtë për shembull, unë thjesht jam e qetë dhe mundohem. Po, shiko, unë të doja të bazohesha pak në një gjë që besoj se të gjithave na ka bërë përshtypje. Për shumë vite ne kemi parë vetëm taksista. Këto vitet e fundit ne kemi parë goca taksiste. Pra, a është kjo diçka që kanë filluar dhe vajzat të vlerësohen pak më shumë dhe janë më të zonjat për të bërë dhe punë që deri dje kanë qenë punë vetëm për meshkujt? Unë mendoj se vajzat historikisht kanë qenë më të zonjat, më praktike, mendoj. Dhe unë nga një eksperiencë personale do të them që kur kam qenë jashtë shtetit për një periudhë, kam parë një gocë që po jepte kamionit dhe unë mendova se më bërën syt, edhe me personin që isha i thash, po jo, i thash, a gocë ishte kjo që po jepte? Jo kamion, po kamion, e kupton me mallra. Gocë ishte kjo, i thash, po jepte këtij me anit të kamionit? Tha mua po, këtu shumica e gocave tha, punojnë shofer e kamioni. Po. Është diçka se ka ngel ajo shprehje kamionist. E kupton, është shumë e kamioniste. Po. Ina sot me kresën në xhaketë. Është një vajzë, pra mund të jetë vajzë, po vajzat mund të jenë shumë të zonja për të bërë shumë lloje të ndryshme punësh, por kjo nuk do të thotë se kjo ndodh nga emri vajzë. Kjo ndodh nga fakti se ajo e provon veten e saj për të bërë sa më shumë dhe për të hequr sa më shumë përpara. Dhe di çfarë urej një gjë në goca që e kam, do të thënë urej me vërtet, se thonë që gocat janë të bukura zën vendin e punës, andaj këtë idenë që thamë, po më fal pak, pse në vendet e punës janë femrat ato që janë të ngacmuara seksualisht. Në një vend pune do të thënë, unë kam di histori që më kanë thënë mikesha të mia apo njerëz të njohur që shkojnë në një vend pune dhe ai menaxheri ose pronari, si mund ta quash, që në intervistën e punës, mënyra si i qaset është shumë seksuale, po. Unë di, do të thënë, një histori që për intervistë pune dikush e ka ftuar dikë për darkë. Hajde ham në një darkë për intervistë pune. Më fal, intervista e punës nuk ka një orar të caktuar, bëjmë burimet njerëzore. E kupton? Edhe sa histori të tilla që janë shumë të shpifura dhe pastaj del fakti që ne po paragjykojmë se je e bukur ti ndaje aty, si jam e bukur unë. Kam dëgjuar edhe raste që ka dhe çuna që janë ftuar seksualisht për këtë pjesën e punës. Janë ngacmuar çuna seksualisht? Vërtet? Na falni djema, se nuk ju ashtu, po. Nëse çuna na djeg më shumë. Po, jo na djeg më shumë, po nëse kjo gjëja është 5% tek meshkujt, është 95% tek është më theksuar tek vajza. Sa që mua gjithmonë më theksuar. Imagjino mua gjithmonë
jam rritur me një ide që domethënë babi im gjithmonë sa herë un kam qenë duke nisur punë, më pyeste gjithmonë ç'a njerëzish janë ata që ti po shkon të punosh. Ç'a është ai pronari? Si janë ata? Ç'a familje janë? A është një biznes familjar? A është domethënë pse përveç merakut të prindit që e heqim të pjesë, femrat janë të para që në vendin e punës janë më të ngacmuar seksualisht. Sa nëpër televizion, edhe ka ndodhur nëpër televizione, sa pa di kanë që kanë ngritur pa di kundrejt. Nëpër televizione kanë qenë jetë e mod, domethënë sepse gjithmonë televizione kanë qenë vajzat e bukura. Po jo vetëm kjo, edhe në administrata, kudo janë. Kudo. Po, është vërtet. Unë nuk janë shumë të rralla këto raste që thari që ka dhe meshkuj që janë ngacmuar. Okej. Jemi njerëz në fund ditës, po femrat janë shumë Shiko, është drejtuar rastin e Justin Bieber që çast kemi dëgjuar që është abuzuar shumë për shembull, nga producentët edhe nga njerëzit. Siç është filmi i Monica Bellucci apo dokumentari për jetën e Marilyn Monroe, i cili tregon gjatë gjithë kohës që kjo vajzë apo në fakt nuk ka asnjë vend që ty të vërteton se vërtet jeta e saj ka qenë në këtë lloj mënyre, por është trajtuar në këtë lloj mënyre, është trajtuar. Dhe është keq trajtuar imazhi një ikone siç mund të jetë Marilyn Monroe në fund. Pra, ti mund të kesh pafund arritje, ama nëse ti je femër, ti mund gjykohesh pafund. Ajo ka qenë femra e parë për shumë gjëra, me sa kam dëgjuar. Ka qenë modele, ka qenë aktore, domethënë ka qenë gjithçka, ka qenë shumë e bukur. Ka qenë dhe shumë e bukur dhe kur vjen puna të gjithë se në ato kohë dhe femrat dhe meshkujt e seksualizonin. Vajza pa vazhduar në pjesën tjetër të disa situatave që ne kemi. Sjellim do doja të bëja një lajmërim. Shfaqja e radhës bëhet në datën 19 tetor për Portokalli në orën 7 mbasdite pranë studiove të Top Channel në Kashar. Blini biletat tuaja tani online në topvischannel.tv, si dhe në zyrat e Top Channel në Kashar. Tani mund të vazhdojmë me pjesën tonë. Ne ke bler biletat tina? Biletat i kam gjithmonë me vete se energjia që marr kur e shoh live nuk është asnjëherë nuk e krahasoj 100% që shikon televizor. Nga televizori, vërtet. Kështu që kemi nevojë për më shumë të jemi afër atij. Dhe kjo është një arsye pse unë vdes për teatr dhe jo për filma. Edhe unë filmat nuk e kam shumë qejf, po për teatr vdes, mbaroj. Vajza, a është kompliment apo nënvlerësim? E ke pasur gjithmonë rrugën të hapur je vajzë e bukur? Nënvlerësim. Nënvlerësim, po. Deri diku nënvlerësim. Po. Mendoj unë. Normal që ke fituar, burra do bëjnë gjithçka për ty. Oh my god. Kjo është vendim, nënvlerësim as gjithçka. Nënvlerësim. Gjithçka. Vazhdojmë me nënvlerësimin. Ti s'ke pse lodhesh, mjafton të buzëqeshësh. Nënvlerësim pra, nuk është kompliment. Nënvlerësim normalisht. S'do të jesh kaq e mençur, e ke fytyrën për ta kaluar çdo situatë. Nënvlerësim. Kjo është ja bën mua me të mëdha. Nuk je si vajzat e tjera, ti di si të sillesh. Kompliment normal. Që është e vërteta. Patjetër se të krahasoni çik me të tjera dhe ta ngri çik më shumë vetbesimin si kompliment, po nuk e unë këtë e shoh me nota shumë dyshimi. Po, këtë si fjali në fakt. Nuk e di pse nuk e di pse jam kaq njëri dyshues o gota më ndihmoni. E ke kollaj të jesh influencer, je vajzë. Jo, domethënë ka shumë djem influencer që janë super të mirë. Ç'lidhje ka kjo? Po, në fakt vajzat pak, domethënë, unë ju gjykoj shumë çunat të drejtën kur i shoh. Shoh një çun të bukur në TikTok, edhe kur e shoh them prit se po e shoh në TikTok. Nuk dua të kem një dashur TikTok. Okej, edhe unë në fakt edhe unë ashtu mendoj që me të dashurin tim të bëja reelsa, të bëja foto, e kështu gjërash Instagramable, por të bëja pse Ina? Nuk dua. Duket shumë ma lër mua shkëlqimin, ma lër mua spotlight. Ju të dy bashkë, po, ai vetëm jo. Ti komentosh aty, okay, slay princess. Ça kuptimi ka? E humbi çika atë. Po, më pëlqen në fakt që të sepse mendoj ideal. Shiko, është një shprehje që nuk më besohet që do ta pranoj, po mashkullin e bën akoma më të bukur femra, pra është një në thonjë za një aksesor i bukur që mashkullin e Angel të përshëndesim se si në studio se më kujtua aksesori. është një realisht është një aksesor që mashkullin e bën të duket nuk e di më tërheqës. E di që ndonjëherë është ajo gjë që ka thënë Medea. Po, është në shumë që meshkujt që janë të lidhur të martuar bëhen më tërheqës. Dhe unë gjithmonë kam këtë
them, e di që është puna, mos ta tregoj më mirë që je me mua se E vërtet jemi vetëm tek type, duam vetëm ata meshkuj që sjellin foto vetëm dorën në makinë. Dhe çuna që s'kan TikTok dhe Snapchat. Po, kalojmë në publicitet.